Të dashur bashkëqytetar, Vendimi i marrë së fundmi nga kryetari aktual i Partisë Demokratike Lulzim Basha për përjashtimin nga grupi parlamentar të liderit historik Sali Berisha ka ndjerë në pak kundërshtit në radhët e këtij subjekti politik. Një nga mbështetësit e vendimit ka qenë kreu i degës së Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, i cili, menjëherë pas mbledhjes së kolegjit të kryetarëve, u shpreh se ky vendim është marrë për të eliminuar kostot afatgjata që mund të binin mbi Partinë Demokratike. Kjo ishte një vendim shumë i vështirë për Partinë Demokratike, ndoshta vendimi më i vështirë i kësaj partie në këto 30 vite. Duhet kemi parasysh që çfarë doli vendimi që të merrte do ishte i polarizuar, çfarë doli vendimi do kishte kostat e veta, edhe vendimi për mos marrë vendim do të kishte kosto. Vendimi u morë në limitet kohore, duke dhënë mesajin që janë shfrytzuar të gjitha mundësit për në një zgjidhje tjetër. Mendoj që është një nga vendimet që merë parasysh eliminimin e kostove afatgjata për Partinë Demokratike. Nga në tjetër, në kryetarë të degës e Selis Blu të qytetit bregdetar kanë shprehur mos dakordsinë me vendimin e marrë nga kryetari Basha, çka do thotë që brenda Partisë Demokratike Durrës ka dy qëndrime. Adrianet kontaktoi kryetarin Ferdinand Xhaferaj për të pasur jo vetëm disa përgjigje mbi zhvillimet e fundit, por më rëndësishmja për të kuptuar qëndrimin e kësaj force politike në vijimësi. Por përgjigja e zotit Xhaferaj ka qenë negative. Kam pasur një prononcim të shkurtër, por nuk dëshiroj të prononcohem më gjatë. Sot, për Adrianet, kreu i degës së Partisë Demokratike Durrës. Mbetet për të parë nëse mosdakordësitë në kryetarëve demokratë të degës Durrës do të shuhen apo do të përshkallëzohen.